Transporti apo regjimi i përkohshëm i transportit të mbetjeve të rrezikshme në Republikën e Shqipërisë ka filluar në vitin 98. Kur shpërfeu skandali eksportimit të mbetjeve toksike nga Shqipëria drejt Tajlandës, Gent Gazheli, njeriu që drejton institucionin më të dyshuar në të rast skandaloz, dha një deklaratë gjysmë të gënjeshtërt pa pasur asnjë lloj skrupulli. Drejtoria e Përgjithshme e Doganave deklaroi më datën 21 gusht 2024 se rasti i cituar nga mediat nuk është eksport në Shqipëri, por një tranzit ndërkombëtar i produktit koncentrat zinku nga Kosova. Ndërkohë, kjo deklaratë nuk përputhej fare me realitetin, pasi Gazheli dhe zyra e tij referonin një rast të ndodhur në mars të këtij viti dhe me destinacion Kinën. Ndërkohë që mediat vendase ndërkombëtare si dhe agjencitë të specializuara ngritën alarmin për eksport në lëndëve toksike drejt Singaporit, një piknisje nga porti detar të Durrësit. Aktualisht ka nisur një hetim nga prokuroria e Durrësit por shpresat për një rezultat pozitiv për zbulimin e vendosjes së autorëve përpara përgjegjësisë ligjore janë shumë të vakuta. Nga ajo që dihet deri më tani rezulton se kompania Sokolaj ka blerë materialin tek shoqëria Korum dhe më pas e ka nisur me kontener nga porti i Durrësit me destinacion Tajvanin. Po ashtu të thënat e publikuara në media deri më tani të pa konfirmuara zyrtarisht nga autoritetet shtetërore, thonë se eksportimi këtyre mbetjeve të krijuara nga Krum nuk lejohet, por kompania eksportuese ka modifikuar flet dalit e malit. Deri më tani, Gent Gazheli është shehur pas balukut dhe mbetet për të parë se sa të mbaj shpatullat e balukut drejtorinë e përgjithshme të doganave, i cili është nomenklaturë e Ministrisë së Financave, ndërkohë që zëvendës kryeministra dhe njëkohësisht ministra e infrastrukturës ka shumë drejtor për të mbrojtur.